Skënderbeu pësoi disfatën e parë për këtë kampionat duke u dorëzuar në kryeqytet përballë Tiranës. Presidenti i klubit Korçar Ardian Takaj e cilsoi të drejtë rezultatin përfundimtar, megjithatë kërkoi të rikujtonte se Bardhë e Kuqt janë ende në krye të renditjes. Derisa fitoi e meritoi Tirana. Rezultati i drejtë. Mund të ishte edhe barazim, por megjithatë ky është rezultati i fushës. Ndeshja më pëlqeu, ndeshja ishte shumë e bukur, ndeshja e luftuar. E dinim që kishte të treja rezultate. Fitoi Tirana sot. Kampionati është 36 javë, ne jemi 6 pikë para Tiranës, më duket, në pozicionin që ne kemi mësuar të jemi për gjithë këto vite. Ndërkohë që edhe trajneri i kampionëve të Shqipërisë, Andrea Agostinelli, pranoi se fitoria e Bardhëbluve ishte më se e merituar, duke deklaruar se kampionati është ende i gjatë dhe gjithçka mund të ndodhë. Io credo che lo Skënderbeu sia sempre favorito per il titolo. Unë mendoj që Skënderbeu është gjithnjë favorit për titull. Duhet të kuptojmë që drejtuesi dhe presidenti nuk më kanë kërkuar ta fitoj titullin 2 muaj përpara. Megjithatë, unë shpresoj ta fitojmë 2 apo 3 javë përpara. Ka edhe skuadra të tjera që luajnë shumë mirë. Nuk është se luajnë vetëm ne. Tirana tregoi se mund të luftojë për titull. Kuksi po ashtu. Partizani është pretendent, pra nuk do të jetë një shëtitje. Më vjen keq për humbjen, pasi kur je mësuar të fitosh, kur pason disfat, nuk është asnjëherë mirë. Dua të them se Tirana meritoi fitoren plotësisht, pasi luajti më mirë se ne. Gjithashtu pranoj që Bardhëblut ishin më lartë. Për ne nuk shkoi ashtu si duhet, patëm probleme dhe episodet na ndëshkuan. Kur humbet, gjithnjë mendon se mund të bëhet diçka më mirë. Kishim edhe mungesa, megjithatë nuk kërkoj alibi. Nuk besoj se kemi probleme në mbrojtje, pasi përpara kësaj ndeshje ishim mbrojtja më e mirë e kampionatit. Pikët në javët e shkuara vlen njësoj pavarësisht kundërshtarve. Do të kërkojmë që në javën e ardhshme të rikthehemi tek fitoret. Mos harrojmë që jemi ende në fillim të kampionatit, pra ka ende kohë. Skënderbeu javën e ardhshme do të ketë një tjetër duel të vështirë kësaj radhe përballë Kupsit.